Nesa që prekën, drejt për drejt nga këto 13 janë të pa certifikume. Janë në proces legalizimi dhe nuk i bëhet legalizimi dhe arsyeja është sepse RSH-ja ka çu gjurmë në rrugës në hipotekë dhe hipotekës i ka kërkuar të mos certifikohen to banesa, pra të quhen të pavleshme dhe ai nesër kur ta shohin banesë mos ta dëmë shpërblej. Kur i është dërguar kjo shkresa? Kjo i ka shku që në gusht. Pra, tu, në 2022 ka ardhë shkresa, bilesa ja ka që në 2017 ku ka firullu projekti rrugës, por po temi që ka ardhë përfundimtarja është në gusht. Dhe kjo shkres e cile ka penalizu gjithë të banor, qof për pronat, pra për tokat bujësore, qof dhe për banesat, që nuk certifikohen. Dhe arsye e zhvendosis protestës sot, që kemi ardhë tu para AZK-s, është sepse nuk po na japin një zgjidhje. Ligji e përcakton këtë shumë qartë. Kur ndërtohet një vepër publike, e cila thot, zhvillohet në një territor ku prek banesa dhe prona, puna e parë është që duhet të certifikohen pronat dhe banesat, pastaj të filloj gjurma ose vepra. Këto shkelin ligjet me të dyja komt në kundërshtim, pra me ligjin të japin vetëm shkresa urdhra, po urdhri nuk është ligj, dhe i blokojnë të veprime. Dhe prej sa vitesh janë ndërtuar banesat? Banesat ka edhe 30 vite që janë ndërtuar, pra që kur është nda prona, në 93 në njësinë administrative Bërxull, sa të herë është në bo ndarja nga komisioni i ndarjes prona, janë ndërtuar banesat, dhe sot, pra mas 30 vjeç, e thot, ti ke ndërtuar banesë në gjurmën në rrugës. Para 30 vjeç nuk ka pas as gjurmë rrugë, nuk ka pas absolutisht dëgjoj, ka pas tokën të cilën e ka pas të trashëgume, por ligje e ka penalizu 7500 nishe, se ka morë një pjesë pronës vetë, dhe aty ka ndërtuar banesën. Sot, ai thot, është ndërtim pa leje, po si që e ka ndërtim pa leje? Kur shteti ka funksionu gjithë kohën, ky shtet, kur unë ndërtova pa leje, pse nuk erë në lojë që në fillim, që mos të ndërtoja? Nëse kishin projekte kaq madhore këto, zotërit. Se gjithë bota punon me projekte 50 deri në 100 vjeçare. Ne punojmë me projekte me anaors, ku i ndryshojnë dhe ato projekte si mas interesave të veta. Për na e unë i kërkoj, dërdoreshës së përgjishme të kadastrës, zonjës Dallëndyshe Bici, me të vërtet, aja ka një javë ose 10 ditë që është emëruar në këtë post. E kemi përgoju dhe dje faktikisht, nuk e dim akoma e turin, si si do tjetë, por i kërkoj urgentisht të mori masat dhe të zhblokoj certifikimin e këty në pronë dhe banesave sa nuk është vonë. Nuk i japë më tepër se një javë kohë. Pra, sot është e mërkurë, të martën tjetër, nëse ne nuk morim një përgjigje për këto prona dhe për këto banesa, ja kam thonë të gjithë mundësin time, si kërë plak i fshatit, duke njoftë zonën me detaje, me prona dhe me banesa, i afroj të gjithë suportin tim për ti ajhurnu nëse dalin pa ajhurnu parcelat, të bjeri specialistën të rren, të lidhët me bashkina, me njësinë administrative dhe të filloj certifikimi. Se ne i firmosim ato dokumentat të cilin në këthe e ZK-ja, një afat 25 ditore, vinë këtu dhe ligje është, me në 10 ditve duhet i jepet titullu i pronësis, aty mund këtë dhe 6 mujë, mund këtë dhe me vitet që janë titullu i pronësis, pa u judhon, mund ka dhe certifikata, që janë të bome dhe rrinë në përshyrtarë, pra nuk i morin banorët. Prej sa vitesh keni aplikuar ju? Unë kam apliku, kam fillu që në 2013, për banesën time, realisht. Nuk e në morë parasysh. Herë masere, në 2017.